të shkosh si favorit për ta fitu këtë ndeshje. Megjithatë, Real Madridit është institucioni i futbollit. 14 herë ka fitu Champions League-ën dhe nuk kalohet lehtë. Nuk u kalua sezonin e kaluar dhe mendoj që do të jetë rivali fort i Manchester City-t. Sigurisht edhe unë mendoj për një nuancë për shkak të formës që ka tregu si vjet në Champions League dhe në gara tjera, po shkon për me fitu 3 tituj Guardiola si vjet edhe në Premier League, në FA Cup, edhe në Champions League. Por edhe Reali ka qenë spektakular dhe me të vërtetë sonte të kemi dy skuadra që kanë dhënë performancat më të bukura, më të shumë të gola që kanë shënu dhe ndeshën në gjysmëfinale që për shumë kë është fatkeqësi që nuk i shohim në finale.